me 30 dhjetor 1991, forcat të mëdha policore serbe të mbështetura edhe nga forcat ushtarake jugoslave rrethuan shtëpinë e Shaban Jasharit në Prekaz. Sigurimi shtetëror serb ishte në dieni për arritjen e këtyre luftëtarëve në Prekaz. Në Kull ndodheshin Adem Jashari me vëllezërit Rifatin dhe Hamzën dhe me bashkë luftëtarët Sahitin, Fadilin e me shumë trimat të tjerë. Përleshja kishte zgjatur prej mëngjesit e deri në orën 15 të asaj dite. Trimave të lirisë u kishin shkuar në ndihmë qindra liridashës tjerë, në mes në tyre edhe daja i Ademit, Osman Geci nga Lausha. Meqense bërthamës qëllimtare në krye të së cilës ishte Adem Jashari, po i arrinin përforcime nga të gjitha anët, forcat serbe u detyruan të tërhiqeshin. Ato e kishin kuptuar se luftëtarët e lirisë po i mbanin armët për të luftuar kundër tyre. Prej 30 dhjetorit të vitit 1991, Adem Jashari dhe bashkëluftëtarët e tij nuk e ndërprerën luftën e armatosur kundër pushtuesit serb deri në çlirimin e Kosovës. Ai ishte edhe i zgjedhur i trimave dhe asnjë nga shokët nuk e kishte vënë në pikpyetje asnjëherë pozitën e tij të prisit. Adem Jashari tashmë ishte bërë komandant legjitim i formacioneve ushtarake qëllimtare, që më vonë do të quhen Ushtria Qëllimtare e Kosovës. Ai ishte në dieni paraprakisht për gjitha aksionet që ishin kryer kundër forcave serbe në Kosovë, qysh prej vitit 1991 e deri më 1998. Në shumicën e këtyre aksioneve, ai kishte marrë pjesë edhe vetë. Gjatë periudhës së viteve 1991-1994, vetëm në Skenderaj e në Drenas në këto aksione janë vrarë 10 polic, ndërsa me 23 mars të vitit 1993, me urdhrin e komandantit Adem Jashari, në udhkryqin e Hekurudhës në Drenas, është sulmuar automjeti i policisë serbe. Me që rast janë vrarë 5 dhe janë plagosur 6 policë serb. Të aksion e kishin kryer Samil Ushtaku, Ilaz Kodra dhe Rafat Rama. Gjatë viteve të veprimtarisë ilegale guerile, Adem Jashari ka koordinuar pothuajse të gjitha aksionet që kanë ndodhur, jo vetëm në Drenicë, por në mbar Kosovën.